Jeni ndër themelusit e LSI-s. Po. Dhe pasaj u larguat. Dhe si rrallë ndodhë në politikën shqiptare, keni parë punën tuaja, nuk jeni ngatruar më që t'jeni aktiv, por të gjithë ju ka bërë përshtypje pamja fizike e Ilir Metës. Unë doja t'ju pyesja juve, Ilir Meta i 2003-2004 është i njëjti me Ilir Metën e 2026-ës, jo fizikisht, e kam pjallën. Them që jo. Unë e kam njohur Ilirin kur ai ishte zëvendës kryeministër dhe pastaj u bë kryeministër, pastaj së bashku sa ju lëvizjen. Socialista për Integrim, e cila ishte një lëvizje që kishte shumë figura, Pollum Gjufi, Safit Brokaj, Ndrej Lekisi. Një farë proteste ndaj Partisë Socialiste, ku Fatos Nano e kishte marrë të gjitha vendimet në dorën e tij dhe megjithëse ai është mbajtur gjithmonë si demokrat, më thash, për atë situatë nuk kishte më demokraci. Ndodhi ai kongres që ai sa pas me vjen historia që na u duk vërtet shumë e tepërt. Ka përcim nga Ismail Qemali dhe Fatos Nano ishte në çikim madh. Se dhe Ismaili sa tha vetë, ja tha popullit. Jo, Ismailit ja kanë vënë në gojën e tij se e meritonte. E meritonte që ai ta thoshte. Pse se ka bërë vërtet mbase veprën më të madhe në historinë e këtij populli që ndau Shqipërinë shtet më vete. Dhe në ato situatat luftës ballkanike, ishte shumë situata ngatruar, që ai ka vërtet merita. Por Fatosi, dikush ja kishte shkruar atë se Fatosi Sulës besoi të shkruante, të përtac për këto punë. Ashtu. Si. Dhe e tha. Kështu që ne u ndam. Këto kanë qenë të gjitha. Pastaj, prap u shkëputëm dhe nga Iliri, kur ai filloi bëri koalicion me Sali Berisha. Atëre na gënjeu hapur. Një ditë përpara ne kërkuam llogari për të ndjerin Dritan Prifti se kishton, po që se gjërat nuk ecin, unë mund të vetë edhe me Berishën thamë për diti këtë punë, jo tha s'ka problem, Dritani është emocional, tha. Të nesëm e morë vesh në televizioni. Për mua jo ka qenë ngjarje shumë e rëndë, ishim antarët e kryesisë gjë. Dhe unë e pyeta vetë dashur. Tha jo, s'ka problem, tha fare. Dhe pas asnjë tha fare. Ishte shumë e rëndë. Bashkimi don, koalicioni. Justifikimi i tij ishte që po e bëj këtë koalicion sepse s'kishim luksin ta çonim vendin në zgjedhjet e reja prap. Ishte një justifikim i qëndrueshëm. Është justifikim. Dhe së dyti, pati një lloj hile nga ana e Edi Ramës, i cili e luftoi në momentin e zgjedhjeve? Nuk Edi Rama natyrisht. Kuptohet, bëri lojën e partisë vet, Po erdhi më vonë ai se sa hapësh problemi. Jo, e kam llafin në 2009-ën gjithmonë. 2009-ën është. Mirë pra. 2009 ai punoi për partinë e vet, po themi Iliri, dhe tregoi që nuk funksionon dhe me parime, po funksionon dhe me interesa, edhe të ngushta do të thonë, se pas parti e vogël ishin neve, interesat ishin edhe konkrete të njerëzve, pak njerëz ishin, nuk ishte një parti që... Po si ishin në tavën e pushtetit në Shqipërinë Gordë. Dhe historia më vonë tregoi që të gjitha ta njerëz që ishin afër Ilirit, u bën ministra, më të tash, dhe vazhduan pastaj. Pastaj, me të njëjtën filozofi, ai në 2013 pastaj pranoi edhe një koalicion me Partinë Socialiste, se e faqe. Po doja do humbiste, do vinte. Që ja këpi pamjet, Iliri nuk ka qenë shumë konsekuent, ose nuk udhëhiqesh nga parime, po udhëhiqesh nga interesa. Edhe këtë ngjarjet e fundit, të tilla qenë. Ai ndjeu që situata po i rrëshqiste në të kam, filloi të bëj gjeste të çuditshme, se kuptoma, filloi të pinte një. Kjo ishte faktori kryesor, se çdo ditë ishte i pirë. Por së bashku me pijen, kishte edhe një delir, domethënë, unë gjitë në përmale. Pastaj e rënd ishte ajo që bëri një
demonstrim mes bulevardit si presidenti vendit, mlodhi ca figurat të rëndësishme ishin ato, i bindi, nuk e di se si, me 2 mars, apo 3 mars, që ishte. Po. Dhe çudirat të tilla, domethënë. Edmond Budinën mbaj. Filloi e tregoi me vepra që kohë të fundit ai nuk ishte më ai lirë që kam njohur unë, se kjo është pyetja që më bëret. Eksakt. Kishte ndryshuar shumë. Nga ai Iliri ka qenë për mua nga ata që kam provuar unë si kryeministra, se varesha direkt për tyre. Po. I pari Fatosnano, i dyti Panderi Majko dhe i treti Iliri. Iliri ishte më seriozi. Më seriozi, më këmbgulsi, duhet të harroje që Iliri të jepte një detyrë dhe më kërkon të llogari. Ata 2 tjerë, Fatosi, ka qenë vërtet i papërgjegjshëm. Me Pandin unë nuk shkoja mirë, kështu s'm ka dhënë detyra. Kemi kohë pa u takuar dhe do doja t'ju pyesja tashmë të ndjerim Fatosnano. Çfarë vlerësimi ke vërtet si kryeministër? Dhe si personazh politik? Këtë kam thënë, si personazh politik është tjetër gjë. Personazhi politik nuk të fut në situata urgjente ku duhet merret vendimet janë më të ngadalshme, ai është mbajtur dhe unë them, është cilësimi drejt që është bërë si njëri që demokratizoi Partinë Socialiste, vinte nga i Partia e Punës, me të tjera rregulla, me të tjera tabiate që thot populli, dhe ai bëri një parti vërtet ku vendimet merreshin kolegjialisht, kryesia e partisë funksiononte, kisha kontakt, nuk kam qenë në atë kohë antar partie, dhe funksionoi. Si kryeministër, pastaj kryeministri është sigurisht një detyrë shumë e rëndë. Sidomos në një vend si jonë, një vend i varfër, një vend ku lufta politike është shumë e ashpër, çdo ditë dalin papritura dhe duhet marrë vendimi. Ato se nuk ishte nga ata që ai merrte vendimin sigurisht, por asnjëherë seriozisht. Shifte aspektin më të kollajshëm për të. Kjo vlerësoi në fakt si shenjë tolerance. Si të duash e vlerëson. Unë më pyete për opinionin tim. Unë kam qenë gjithmonë papërgjegjshëm. Të papërgjegjshëm në vendimet që merrte. Thashë, kam njohur si kryeministër, nuk ankohem. Pastaj më vonë, natyrisht, kur unë u përplasa me të, fillova të shikoj edhe një miqësi tjetër, dhe në kryeministrinë e dytë, 2002-2005, bata rastin që ta shoh më mirë, edhe me tjetër sy. Unë kisha një zyrat shumë afër me shtëpinë e Fatosit, dhe Fatosit delte në ora 11, vinin ata rohet me makinat e në ora 9, siç e kishin lënë, dhe shpërndashin në për ato kafet edhe pallat e Shodvare. Pastaj ai që ishte lart, i merrte në radio, shpejt se doli shefi, 11 dilte. Shkon kryeministri, 12 dilte e shoqja dhe pastaj e dinim që shkon te Rozafa për drekë, tash. Nuk ishte nga ata që merresh seriozisht me çdo gjë. Ai delegonte detyra, kjo është e vërtetë. Unë e di që për shembull në kryeministrinë e parë, kur isha dhe unë në shërbim, kryesori ishte Kastet Islami. Ai bënte punët. Fatosit sigurisht jepte opinione, vendoste, por pastaj mbeti në Amikdokles, më duket pastaj mbeti në Amikdokles, më duket në mandatin e dytë që ishte zëvendës kryeministër, Doklja. Doklja ishte zëvendës kryeministër, mos gaboj, në periudhën 2004-2005. Bas, nuk e kam. S'keni qenë në detyrë, po ka qenë në zëvendës kryeministër. Në amiku. Okej, do doja një vlerësimin tuaj për Edi Ramën. Më duket se Edi Rama dhe Sali Berisha janë dy njerëz që janë kafshë puna në kuptimin figurativ të fjalës. Është vërtet. Shpeshherë Edi Ramën e marrin për njeri mos përfill dhe artist, por unë të paktën kur kam qenë afër PS-s, di që ai fillonte punën në 5 të mëngjesit, 6 të mëngjesit dhe sidomos në fushata elektorale. Në këtë aspekt nuk mund të ankohet kërkush. Në 12 një të natës.
nuk di hollësira, unë shoh në media që në mëngjes është në Bruksel, në drek shkon do një takim me, nuk e di, ushtarak. Të njëjtën gjë thonë edhe për Berishën që e hante bukën në zyrë, domethënë një kafshë pune edhe ai. Kjo ka dy anë. Një e para që është punëtor, që kërkon të kaloj të gjitha gjërat në duart e tij, domethënë, por ana tjetër është duket si ka një farë mosbesimit e varsit. Nuk është e domosdoshme që të punosh kaq fort nëse delegohen dhe sa detyra. Shikon, në ca raste mua më duket se ka deleguar më shumë se ç'duhet në fakt. Ka bërë ministra, por nuk. Jo, në disa personazhe ka deleguar më shumë se ç'duhet. Mundet. Perceptimim, ëh? Mundet. Perceptimim. Ministra ka bërë shumë dhe i ka hequr shpejt, se ka parë, ka provuar në punë. Por, këtë them që ai është në vendimarrje kryesori. Patjetër. Dhe shikojmë, unë me kam zili, domethënë, për që ai ka idera. Ka shumë idera që Berisha ishte shumë punëtor, po Berisha zgjidhte të kush do dënohesh sot, kush do dënohesh sipër, e di se kam pasur një antar të familjes, ministër të financave. Dhe e di se që detyra i caktonte çdo ditë, filani do bësh këtë, do bësh atë. Do thënë, merresh me tjera gjëra. Kurse Rama vërtet ka plot idera, nuk është e kollajshme në një vend si joni. Jemi një vend i varfër akoma, praktikisht më i varfër në Evropë. Dhe gjërat kanë lëvizur. E vërtet është që Rama ka ide krahasuar sidomos me konkurrentët e tij brenda partisë dhe gjërat kanë lëvizur. Duket që dhe ekonomia funksionon, mund të ishte më mirë, sigurisht. E mira s'ka fund. Mund të ankohesh sa të duash dhe është normale. Por duke unë njësur si Tiranë, si që thonë, zotë le mbaje kështu se mund t'ishtë edhe më keq. Po, në qoftë se bëjmë si Tiranësit, duhet thënë zotë mbaje kështu se mund t'ishtë edhe më keq. Më keq. Sigurisht mund të. E keqja s'ka fund, si që dhe e mira s'ka fund. Është normale që njerëzit të pretendojnë. Pse, kemi 30 vjetë, ke parasysh se nisëm, 35 fare, me idenë e çekut bardh, do bësh një mrekulli. Me që se bota me zi briste të na bënte do. Se s'kishte një dashuri për neve. Pra. Profesor. Dhe tani duket që gjërat vërtet lëvizën. Nëse ka ndryshuar në gjë, ka ndryshuar në këto vitet e fundit. Po. Profesor, ka një... Nuk mbahemi, nuk punohet vetëm për të mbijetuar. Për të mbajtur, për mos... Për në më keq, punohet me ide. Pastaj thash, brejtëm, sidomos specialistët se cilin fushën e tyre mund të bëjnë plotëse.